Par shëndetje kretve. Të genci. Kthejme me panterin. Pendrojnë pak. Se robe. Kena më lyt arms race. Gara me arma. Të është puna sa ma shumë që të bën vrasë. Se ndrot arma edhe shkën dërit e thika. Edhe në fund duesh me kith. Të fundit që me fitu. Për posë sa e kom edhe një surpriz. Mas kësaj me juve. Se s'po njët se zhurm. E kom një surpriz. Kur të fitojmë që t'loj, këshyrim që apë nga bjen edhe e kam një surpriz mas fitores, duhet me fitu pa tjetër. Shpesojmë që kam i përqy, mas anima soj shkëm edhe me Battlefield. Këshyrim, baggage, këtu ku koferat për aeroport Prishtines. Koferat ku i blejmë, ku t'spagujmë as do gana sen. Ajë, shkëm për para. Ue, në trus taza, warm up, nice. Halo fillimi, shqip. Par botja. Boti t'gjo. Ne. A që e kemë mërë botja. Hajde o mosh, hajde shola po. Ata jetë. Nice. Ja safe house tirë të ndo. We have been here. Nice. Qyrë të. Boti t'gjo. Qa ashtë të? Ashtë të shkaj dhe kë. Resim që të pak paketavën. Oh. Një përqen, ej, vis një. Një rësa keq. Gjë. Qa është to? Tejsim pak qëto. Edhe të marrëm nga është ti. Shkojmë. Shkojmë me MP9, dry season. Ajë, dhe këtësim që të kulmen. Dhe këtësim garden. Uj, ka shumë. Jo shumë, anë prejti jo. Shqeqer. Qëto është të farë pisin. Më jemi të maraj? Jo. Pa të më interesa me këqyra që ti. Shuj. Kur bom qëto me t'kojt dje që jena t'part. Jena t'u fitu. Ku qëfar arë me drat. Haj me dhe t'haj. Me pjojmë kryt në kuj qëtuna. Paj. S'ke bota? Mirë. Sa e këm, një mëjt. Ta shkoj me i ajmë ka pak. Pa me kip. Që ka zë? Yes! Se kalum. Dhe jetëm kip. Qëtu ka dikush. Së po keqë këna në zonë të. Aaaaaah! Abri për më hajt, të qërrojmë që në e kanë. Shkojmë ne, se sniper ishtë të vërtit. Mr. Sniper! Kërëmëre? Qëfar të usnë, ja? I kërri që ti. Nice shot. Arvani, get that. Where you go? No, good one. Nice. Good kill. Ah, for back. Here is a catch. Shkojm. I do impact the Pasaduka style. Oh, kuhini marake. Unknaza. Your team leader. Normal që jam. Team leader. Dymet, hejtë shodas ma halojnë. Team. Omre. Ku
cea bună, ei. Ia tu batit-o ne fi tu diam. Voi da, scop optim. Ce ești, mare? Mai munceci. Ce este crudiu ăsta? Ce te bulea crud? Lem ta prejda se ta. Uff, qërë o gjaki. I kallim drus. Qërë e dherë në mish. Kësa njeri. Njeri ka isë në tim së paket të në keq. Po keq e gëna mish ata. Nice shot. Mirosht. Mo vërdema ta prej. Hajde shkojmë ninja style. Të një të bangu ljev. Pas jetë të shanjerim. Dhe fitojmë. Somi fiton. Me sva vrasje 16 enemies with headshot. 16 veta në krye. Ranki i ri kuku sen 2. Qamre ke ljot. Brigator, general rank. Mirë, shuts, ja bojmë exit to main menu. Edhe shkojmë me ne hapje të kutis. Inventory. Kena me qelë kroma case nëse e kena. Se pas kem ku ku qyqet dhe pas nashit. Me kom edhe një case jom të e prit. Po ato e qelim herë në ashme. Se te fitoj në e case. Fajnë derit shumë, ciao.